Boeing 104.6, po fluturojmë drejt Michigan sot. Është momenti të takohemi me miq shqiptar që kemi aty. Kemi një vajzë e cila është e lindur dhe rritur në Amerikë. Okej. Okay. Fletshqip. Fletshqip. Okej, okay, do të thëj kush do të bëj. Patjetër. Edhe vëllai i saj pak më i vogël është i lindur dhe i rritur në Amerikë. Okay. Ajo është nga Kosova në fakt dhe jeton në Amerikë bashkë me familjen që në vitin 1985. Okay. Kan një biznes familjar, një restorant që në vitin 1998 ku punojnë të gjithë bashk dhe merren me çdo aspekt të biznesit. Pasi ka mbaruar shkollën për biznes dhe marketing, gjithashtu ka mbaruar edhe një shkollë tjetër që me sa e kuptoj unë është për kozmetik, po do e pyesim vetë më mirë. Para një viti thotë ka gjetur edhe atë pasionin e saj, ka gjetur punën që i pëlqen më shumë, duke hapur kështu duke filluar një podcast që quhet Bota Podcast. Oh, dhe përveç kësaj është një program që interviston shqiptarët për t'i pyetur ata për opinionet të ndryshme nga dy vajza të lindura dhe të rritura në Amerikë, po shqiptarë që janë në çdo vend të botës, pra duke kontribuar kështu edhe në komunitetin e tyre. Më pas ato kanë hapur edhe një deg tjetër si Bota Network, por Është për advertising, është për reklama, për biznese, për artista, për influencera, për të gjitha të tjerat. Por për më tepër e ftojmë në bisedë dhe e pyesim vetëm më mirë. Blerina Grabanica në një lidhje direkte nga Michigan. Mirëmëngjes e dashur. Domethënë mirëmbrëma për ty. Mirëmëngjes për ne. Po, këtu është një mbrëmje për të juve, mirëmëngjesi dhe gëzuar Shën Valentini. Gëzuar edhe ty, gëzuar dhe dashuri pat gjithmonë. Faleminderit. Blerina e dashur, sa është ora tani në Michigan? Është 2:30. 2:30 e natës, ë? Gjithmonë ju miqve që ju marrim në Amerikë, bie më qaf me këtë orarin, po nuk kemi çfarë të bëjmë. Ka problem, na jem një mësushëm dhe vujtje. Po, Blerina ti e lindur dhe rritur në Amerikë dhe flet shqipen si një shqiptare e vërtet, duke qenë se ma mërmëndja që edhe prindrit kanë këmgullur. Kemi vënë që shqiptarët që shkojnë herët në Amerikë këmgullin fort që fëmijët e tyre të flasin gjithashtu shqip. Po, është e vërtet, gjithse i mi kanë fëmi, prindrit të dytë e kanë majtë si regull në shpi, me majtë traditën tonë, gjuhën tonë, kulturën tonë. Dhe është fantastike në fakt, kur e mendon, se ja, sot e kësaj dite ti ndihesh si një shqiptare e denjë deri në fund. Deri në fund. Dhe në përshkrimin tënd na thua diçka për Bota Podcast. Është gjëja që na intereson më së shumti në fakt sepse edhe ne në Boeing e kemi mision që kudo që shëtisim nëpër vende të ndryshme të botës, të takojmë shqiptar. Dhe me ç'po kuptoj edhe ju bëni të njëjtën gjë. Po, faleminderit. Kam kënaqësi që jeni aq të interesuar në Bota Podcast. Bota Podcast është hapur nga mas pari prej kushërinë time, Leonita Tomaj Hoxhallari. Dhe edhe ajo është shumë yll, ka edhe ajo pasion për komunitetin tonë. Dhe unë jam kanë më shumë sikur pushtetje për ta prapa skene për një kohë të shkurt në fillim. Kërë ka pasë sa shumë bashkëpunoj mirë me zveti, më pëftoj edhe mu të marrë pjesë në këtë biznes dhe keni në kalu shumë bukur të njëftu shqiptar nga gjdo vend të botës, të janë dëgju rrugë që kanë kalu për me arritë ku janë ata. Të bën përshtypje në fakt me që kemi folur ne me miq shqiptar në shumë vende të botës, kemi parë që komuniteti i shqiptarëve në përgjithësi është i integruar. A është e njëjta gjë edhe në Michigan se ti i dallon ndoshta dhe i ndjen më mirë? Besoj që keni një komunitet të madh shqiptarësh apo jo? Po shumë i madh. Ka shqiptar nga çdo shtet i Ballkanit, ka dhe New Yorku, ka Chicago, Arizona, Florida, ka të domos Michigan. Po në Michigan si ishte shqiptarët? A janë të integruar, se i kemi parë që janë në pozicione të mira pune, shpeshherë janë dhe sipërmarrës, janë njerëz pra që kanë shkuar, kanë punuar fort dhe kanë arritur ato që kanë dashur. Është Amerika që ta jep këtë mundësinë apo janë shqiptarët që nuk heqin dorë kurrë?
E besoj se janë të dyja. Amerika ka mundësi për gjithçka, gjithkuj. Për ata vijnë nga gjithë bota për me jetu në Amerikë, se dhanë sikur në Amerikë, por ne shqiptarët me të vërtet nuk nalemi. Gjithmonë jemi ata që bëjmë atë për çdo punë që kemi, kur është për kur i përket atë me tregu veten, gjithmonë jemi ata që arrisim. Absolutisht. Dhe besoj që edhe si komunitet është i bashkuar, apo jo? Mblidheni bashkë me njëri tjetrin. Po, vërtet. Mbrëmje kemi festuar festën e pavarësisë, që është me 17 shkurt, por e kemi shfrytzuar weekendin dhe shoqata adhëtare Kosova këtu në Michigan dhe e udhëheqin një program shumë të bukur. Për ta festojmë dhe kemi pasur shqiptar malësor, shqiptar nga Shqipëria, Maqedonia, tanë të bashku për me festu një gjatë të kombi tonë. Fantastika, po, kërë e mëndonë. A është restoranti që keni ju si familje një vënd ku mbliden shqiptarët, ose një vënd që njëhet që është një lokal, një restorant për shqiptarët? Këtu në Michigan, merëmi shumë shqiptar me restorante dhe i njohim shqiptarët ose restorante të tyre. Restorante jonë është restorant amerikan, e kemi bar gjatë karantinës. Po, mbledhemi edhe me shqiptar, supportojmë njëni tjetërin. Kërcet balja, ma mërmëndja, se ku ka shqiptar, nuk rrjet pa kërty. A digjet një shami, kërcena i pari, që edhe tunë? Kemi rrafte që vinë dhe rëntojnë, e kemi salën pak të vogël, por zanë një 40-50 vetë. Mjaftushëm për festë. Si ka e vogël? Mjaftushëm për festuar. Po, vetë. Po, unë dhe isha dhe kurios, disi të flistim dhe pak për Michigan në veçanti. Si është si vënd? A është ai vëndi ku është jeta e shpejt, ku është një dinamik, apo është një vënd i qetë, ku se cili që punën e ti, ma përshkruaj pak Michiganin, si është, ose një shtetas i Michigan, si e jeton jetën? Po, Michigani është është dhe maj thjesht, maj qetë, gjithë punojnë shumë, është pak i stresushëm kalle. Jo, s'ka që fare. Po, Michigani drejtohemi shumë punës, sikur në çdo vend, po është ma qetë, po, jo sikur New Yorku, aty është. Pra nuk e ka atë shpejtësin e New Yorkut, por puna vazhdon të jetë në të njëjtat përmasa, apo jo? Vërtet. Okej. Dhe përsa i përket lokacioneve turistike, pastaj, nëse vim si turist në Michigan, çfarë mendon se mund të jetë gjëja më e bukur për të vizituar? Michigani ka shumë restorante të bukura, dhe në Detroit, downtown Detroit, dhe me thanë qendra, në Detroit është shumë e bukur, po ka edhe qytete tjera, Royal Oak, Birmingham, dhe ka edhe vendet natyrës shumë të bukura. Me shku up north, dhe me thanë në veri, ka Lecej, okay. Male është shumë bukur. Për çfarë vinë turistët më shumë në Michigan? Për turizmin historik, për muzeet, për këto vendet historike, apo vinë më shumë për natyrën? Vinë më shumë për natyrën dhe me pa vendin ku është krijuar Motor City. Motor City, dhe më thanë makinat për më sparë kur janë krijuar, janë bërë në Detroit, Michigan. Dhe ka pak histori, por këtu është gjallënes e muzikës, restoranteve, dhe Michigani është në general e njoftën për natyrë. Okay. Dhe me që po thua është njohur edhe për muzikën, për festimet, për restorantet, besoj që jeta e natës duhet të jetë on top. Po, është e bukur, është shumë e bukur. E njifni muzikën Motown, Aretha Franklin, Temptations, kjo është... Kjo është rryma që i qarkullon aty. Ai shumë normalisht besoj që një vendet që punojnë më shumë dinë të festojnë dhe më mirë. Absolutisht. Është vërtet. Duhet me më shpri diqysh më knatë. Lodhjen e ditës. Blerina e dashur, u bë kohë pa ardhur në Shqipëri? Në Shqiptari? Jo, me të vërtet. Jo. Unë çdo vjet kam ardhur edhe në Kosovë dhe në Shqipëri. Që 4 vjet jam njoftu me burrin tim, tash jemi të martuar, ai është në Lezhë, edhe isha për gati 5 muaj isha në Lezhë. Sa bukur. Para vitit 3 u ktheva
këtu. Na, okay. Okay. Fantastike. E dashur, ne do t'urojmë shumë suksese. E para me Bota Podcast, e dyta me restorantin, me çdo sipërmarrje që ti ke marrë dhe të falat të gjithë shqiptarëve dhe gëzuar Shën Valentinin, dashuri sa më shumë për të gjithë. Ishte shumë kënaqësi që të kishim këtë mëngjes. Edhe për mua, gëzuar Shën Valentinin. Ju uroj shumë dashuri dhe juve. Gjithashtu e dashur, gjithë të mirat, mirëpafshim. Shkëputemi nga Blerina me këtë energji fantastike ku marrin vesh se shqiptarët kontribuojnë në komunitetin e tyre në të gjitha format dhe duan që ta ngrenë emrin e Shqipërisë lartë e lartë. Funksionon, se ka funksionuar me sa po shohim me kalimin e kohës. Absolutisht. Në një ardhmë më të afërt besoj do jetë shumë dhe shumë mirë. Yes. Yes. We belong together, thought Mariah Carey në Boeing 104.6.